Në sallonin më të famshëm të çajit, në Madridin e viteve 30. Matilde, një vajzë e thjeshtë me vlera të mëdha dhe ëndrra të ndaluara, bie në dashuri me Inigon. Se hace tarde. Tengo que volver a casa. Një djalë karizmatik që i përket një klase tjetër shoqërore. Conocí a Carla y tuve la inmensa fortuna. Mes intrigave, sekreteve të së shkuarës dhe pengesave që nuk falin, dashuria e tyre vihet në provë. Está Íñigo. Tú no eres su esposa, Matilde. Doña Carla dhe Don Jaime lëvizin fijet në heshtje. ¿Me dejas sí o no? No, no. Për të ruajtur pushtetin dhe interesat e tyre, duke vënë në rrezik fatin e më shumë se një jete. Lo haré. Në La Moderna, çdo ditë është një sprovë, por mes ëndrrave të mëdha dhe shpresave që refuzojnë të shuhen, dashuria sfidon një botë që nuk fal. Miedo y saquen los bien guapos. La Moderna, nga e hëna në të premte, ora 19, premierë absolute në RTSH. For a country of just 3 million people,